Për të folur më shumë edhe për situatën e krijuar në pikat kufitare, do të shkojmë tani në KKV aty ku ndodhet edhe korrespondenti Euronews Albania Viktor Abdia. Përshëndetje Viktor, si është situata? A ka radhë në pikën kufitare? Gjithashtu ai është afruar numri i personave që kalojnë kufirin kuotës së përcaktuar nga pala greke? Përshëndetje, përshëndetje nga pika e kalimit kufitar këtu në KKV. Deri më tani është një fluks shumë i ulët i personave që largohen drejt Greqisë. Ende nuk ka hyrë fluksi i lartë që mund të themi personave që erdhën në Shqipëri dhe mund të largohen për të kthyer në vendet e punës. Ndërkohë që policia kufitare këtu në KKV na bën me dije se që prej mëngjesit të sotëm deri në këto çaste janë larguar për Greqi vetëm 180 persona dhe 60 automjete. Pra këto janë statistikat e ditës sotme. Nuk ka patur vonesa, ndërkohë që kuota e përcaktuar nga pala greke është 700 persona. Pra nuk është përmbushur ende. Pritet të ketë më shumë të udhëtar drejt asaj vije në orët në vazhdim, si ka qenë situata edhe në ditët e kaluara? Ka qenë e njëjta situatë, nuk është se kemi ndonjë parashikim që mund të themi që do shtohet apo jo në vazhdim, ndërkohë që është shumë herë me ulët krahasuar me vitet e kaluara. Sa i takon edhe shumës që emigrantët duhet të paguajnë edhe për tamponin, cilat kanë qenë deklaratat të tyre? Ke mundur të kesh edhe një farë lloj kontakti apo bisede me ta se si kanë reaguar ndaj kësaj shumë që duhet të paguajnë në vendin tonë për të kryer tamponin? Janë të shqetësuar sepse në Greqi ofrohet falas tamponin, ndërkohë që në Shqipëri duhet të paguajnë 8500 lekë të reja. Janë të shqetësuar sepse është një shumë që ata nuk e kuptojnë pse duhet ta paguajnë dhe pse është një vendim i tillë në Shqipëri, ndërkohë që në vendin e tyre ku punojnë në Greqi është falas. Kështu që janë të shqetësuar. Ndërkohë që një problem tjetër që ka dalë momentet e fundit është se emigrantët që kanë ardhur për festa dhe u ka mbaruar leja e qëndrimit duhet marrë një vërtetim në ambasadën greke ose në konsullatat greke për ta shtyrë lejen e qëndrimit dhe atëherë do të drejtohen për të kaluar drejt Greqisë këtu nga pika e kalimit kufitar të KKV-s. Kujtojmë që kjo është e vetmja pikë kalimi kufitar në Shqipëri me Greqinë që ka dalje me shtetin e Greqisë. E kuptoj, të falenderoj për informacionin, Viktor.